të hije në këtë rrugë, i bie të fillojmë me telefonatën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Aldo. Po kush jeni nga Prishtinë? Unë jam nga Fieri. Edhe një kush jeni ju? Jam nga Fieri, Karafil Vana nga Fieri. Po Karafil Urdhro. Si je, mirë je? Mirë, çfarë bëni? Përshëndet. Po. Gjithashtu, gjithashtu. Urdhroj dashur. Skandal mund të flasi, provojmë tjetrën. Telefonat tani mëngjesi. Mëngjesi Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Bruno nga Italia. Buongiorno Bruno, si je? Buongiorno Aldo. Ciao, Aldo lidhje me temën, në lidhje me temën. Mendoj që ai i zoti i shtëpisë, djali, ka bërë shumë gabim ndaj vjerrës. Ka bërë gabim. Dhe ka bërë shumë gabim, sepse mendoj që vjera duhet katë drejtë të flasë, për fëmijë, sepse do ta mendoj edhe vetë djali kur bëhet si puna e vjerrës. Pra, gruaja ka drejtë të marrë qëndrim shumë të ashpër. Po jo qëndrim në të cilat të prishë familje, jo, por qëndrim të ashpër. Dhe po të ishte, në kjo se vjera ndo ndërhyte, jo për fëmijë, po për familjen, aty nuk ka drejtë, sepse familja duhet ta është shenjë dhe duhet të përfitojë nga këtë. Ti thua që për fëmijët mund të ndërhyjë, ëh? Patjetër, sepse jemi të gjithë në atë moshë të cilët kemi drejtë të ndërhyjmë dhe neve japim këshillën më të mirë për fëmijët sesa prindërit. Pra në këtë rast, a do të thotë vjera është më mirë se prindërit në rast të tillë? Jo, këtë po thotë. Patjetër, vjera është si të themi e shef në drejtën më të afërt të fëmijës se sa më shumë se mamaja dhe babai? Patjetër. Aldo do bësh vetë dhe do ta shikosh se sa duhet nipi. Prandaj jo, nuk po flasim për dashurinë këtu, jo. Jo, për fëmijën, për ndërhyrjen. Po ç'ne? Nëse babai do të jo fëmijës. Vjera do të po? Ajo është vjera është pjesëtar e familjes, ë, nuk është njeriu i largët. Po nuk e tham këtë, nuk e tha njeriu këtë. Nuk shua pash temën, nuk e di dhe... Jo, po nuk tha njëri që është i largët. Po, Aldo, qiko, ta kapësh me anën e afrimitetit, fëmija do më shumë gjyshen se sa do prindërit, e? Po, pse këshu? Nga e ndërë këtë? Tu ke ne e këshu ndo. Në Italia? Tu ke ne e këshu ndo. Në qofë se një fëmi, për nonën e për... është e të mërshme të diskutosh qëllim shu i e ka. Pra, jo, e marrë vesh, po. Po do të thonë ti thua që për një fëmijë është gjyshja më afër se nëna dhe babai? Patjetër. Po ta kapësh nga ana. Nga cila anë? E dashurisë, as diskutohet jo. As diskutohet. Si as diskutohet? Çfarë po thua? Po çfarë do të thonë ti është pra kështu është themelur dashuria këtu në familjen italiane. Në familjen italiane. Patjetër. Unë se di, unë di që do më të afërt se nëna e babaj nuk ka. Unë nuk diskutoj më shumë se nëna e babaj. Po për gjyshen, gjysha është debolesa më madhe e fëmijëve. Po debolesa është dhe për dajen, edhe për tezen. Ja, Aldo. Për nonën e, që të temo për nonët është të mërshme. Dëshuria fëmijës për nonën është të mërshme. Po mirë, ne në rasin tonë nuk po flasim për dëshurinë. Unë e mora vesh për një ndërhyrje që ka bërë... Jo për një, ndërhyrje dhe shpesh herë. Jo për një, jo. Por ka ndërhyrje për fëmin, nuk ka ndërhyrje për... Po për fëmin, kur unë them jo, kush e di që tua po? Për shabull. Po unë duhet të rriqem, Aldo, unë duhet të rriqem si... Të rriqet babaj me nënë? Pa tjetër të rriqen. Pa tjetër se do të aprovojnë, Aldo. Do të aprovojnë kur t'i vjen rralla. Se sa e dhimshme dashuria është në përmjet nipotit dhe gjyshit dhe gjyshit. Qarë, në regull. Kjo është... Kjo opinionin të ndë, absolutisht. Kjo është opinionin ime, nuk e kam... E respektoj gjeshtë panse. Pra, tu në përmjet... Jetojmë ne, edhe unë kam vetë gjyshe, kam një për të mi, asë nuk diskutohet. A i më shëfë në drejtë syrë, qatë prez nga unë qëfar të themë, qëfar më kapë dorën dhe... A i në gjdo më menë që mund të diskutohet... Jo, dakor, qëka dorën shumë mirë, po prindrit ku janë? Prindrit... Por është kërë shkryuar, Aldo, sepse... Okay. Sepse no, no, okay. not,
Me fjalë po ta themi tani shumë falë, ose po nuk po ashtu. Por, që them gjyshit dhe gjyshet janë më të kujdesurit e për fëmijët. Pra, edhe gjumi nuk është natën. Unë digjesh në nga për vete, po më jetë do. Okej, në regull, unë e respektoj pa masë. Nuk ka një gjotë keqe, sepse... Gjë more, unë e respektoj me ndimin në që po thua, e respektoj shumë. Falenderoj shumë, gjë more, bile. Falenderoj shumë. Gjithë të mina, gjithë të mina. Tele prata një gjësi. Përshëndetje. Marianthi, nga Gjirokastra. Ami, Marianthi. Unë kam dy goca. Po? Aktualisht, jetoj vetëm. Aha. Gjithsesi, i dua pa fund, dy një pa dhe një mbes që kam. Okej. Por, me nuk kanë të drejtë. Kush? Prindrit. Aha. Kanë të drejtë. Kanë të drejtë. Tani, në rastin që kemi nebesh, se për ty e mora vesh, tani për rastin tonë. Po. Si të veproj goca? Normal, asnjëherë gjyshrit dhe gjyshet nuk do dali në mbrojtje të fëmijëve kur gabojnë, kur prindrit i qoftojnë. Personalisht. Jo, këtë kështu se në parim në rregull të dinë, tani ç'a ndodh me të? Ky e ka nxjerr për jashtë. Ç'a të bëj goca? Ah, shumë gabim. Po gabim me mora vetëm, po ç'a të bëj goca? Është gabim që ka nxjerr nënën për jashtë. Po po, ma, këtë e than gjithë. Tani pyetja është ç'a të bëj goca? Në raport me nënën e vet? Eh? Po. Nëna është normal çar. Ky është halli motra. Çfarë do bëj goca? Se kshu në panim flasin gjithë. Google i ka goxhatë thënie bile, ka edhe kshu. Puna është çan do të konkretisht në një rast të tillë. Çfarë do bëj goca?